Mirëmbrëma, në fakt kjo javë, kjo periudhë e qershorit ka qenë shumë e ngjeshur me veprimet të cilat kanë pritur 2 vjet e gjysmë gati 3 vjet për të ndodhur. Bëhet fjalë për ngjarjet në Partinë Demokratike, në krahun më të madh opozitar, sepse tashmë Partia Demokratike është rrit themelimi i Sali Berishës. Me një shpejtësi rufe, Sali Berisha ka marrë vulën, logon, emrin e gjithçka që i takon të Partisë Demokratike. Gjithashtu a i ka marrë edhe mundësin për mos të shpalur, për mos të larguar nga parlamenti, pra të vazhdoj mandatin e ti si deputet. Dhe të gjitha këto, pa dyshim që janë një fitore ti, por nuk mund të vjetë në dyshim që janë edhe një ndimens e Ramës, për do thënë rastin më të keqë, një indiferencë e ti. Gjithsesi, mendoj që mund të hyjë edhe indiferenca për vetë faktin e thjeshtë, pak me sforcë, por për vetë faktin e thjeshtë, sepse si do që të shkonin punët, varianti më i keqë ishte ky, pra që Berishës tjeve gjithshka, dhe Rama gjithsesi është i fituar me pranin e Berishës. Berisha fiton në kampin e vetë, këtë nuk e kemi vënë asnjëherë në diskutim, në çfarë do lloj betejë që tjetë, betejë legale apo ilegale, fiton në kampin e vetë, këte e tregoj së fundmi, kur harriti të tërhiqte gjithë grupin e Bashës, dhe ja doli që të ishte ai poli fitimtar. Duhet thënë, duke u nisur edhe nga titulli i emisionit, duhet thënë varianti më i keq që Rama ja dha këto Berishës, atëhere pse ndodhi e gjitha kjo. Për faktin e thjeshtë, politika është raport forcash. Në qoftë se ti je inekzistent në fushën politike, në qoftë se ti nuk je kërkuar në fushën politike, në qoftë se ti nuk ke vota, nuk i duhesh kërkujt. I duhesh vetëm familjes tënde për të çuar bukën në shtëpi, por nuk i duhesh një politikani. Nuk i duhesh Berishës, në qoftë se s'ke vota, nuk i duhesh Ramës, sepse Rama do ketë interlokutor atë i cili ka numrin e votave, atë i cili përfaqëson njerëzit. Dhe Rama, ashtu si departamenti shtetit, ashtu si ndërkombëtarët, i dhanë çdo mundësi Lulizim Bashës. I dhanë fushën e lirë, dy herë Skobari vajti e takoi dhe tha, ju jeni partneri jonë. Njerëz idealistë të Partisë Demokratike, që ndruan krahas Lulizim Bashës, çfarë bëri Lulizim Basha në 2 vjetë e gjysë, më thoni një veprim të ti në 3 vjetë, më thoni një veprim të Lulizim Bashës që ka bërë gjatë këtyre 3 vjetëve. A i ka bërë, as i ka bërë 6 dalje. Del me një grumbu kalamajsh, aty fisha si Zelenski, fillon e tregon prallë se çfarë do bëj. Këto nuk janë politike, këto janë për PR, këto janë prag fushatash elektorale. Këto nuk pinuj në momentin që ti duhet të punon seriozisht. Dhe puna më serioze është të shkosh të takosh me antarësinë e partisë, me kryetarët e grup seksioneve, me filtrimin e tyre, me hapjen e partisë, asnjë nga këto nuk bëri. E vetmja gjë që bënte ishte prania në Facebook. Në Facebook rrin gjithë ata që nuk kanë çfarë bëjnë. Në Facebook rri unë po, unë kam punë Facebookun. Unë kam ndjekës, unë kam klikime. Rrin të tjerë që merren me shtypin, patjetër që rrin influencer, patjetër, po ti si influencer, ti je kryetar partie. Ti duhet të shkosh aty në bazë të takosh njerëzit, të dëgjosh hallet e tyre dhe t'ju premtosh çfarë do bësh. Dhe duke ju thënë edhe që do të fus, po them unë, polic, do të fus gjandar, do të fus numëror tokash, matës tokash. Por ama do shkosh të bësh një premtim për të. Do shkosh të takosh, të shofsh çfarë fisi ka, ku mbështetesh. A ja merr dot votën, as ja merr dot votën. Ti si influencer që rrish në Facebook gjithkohon. Apo të dalësh në televizion, se edhe televizion, edhe në televizion, biçim punë e influenceri është. A, në qofë se delë aty, s'ke për të marë vota, se merë më shumë multicuri, ka 600.000 ndjekës, nuk e disa kazë, se kam i denë fort. Por a i nuk merë vota, a i me like, por nuk merë vota. Vota është tjetër punë. Ndjekësi jotë më i fort në Facebook, kur vjen puna për votim, shkon e voton dikë tjetër, sepse është çështje interesash, nuk është çështje zbavitje, nuk është çështje të shohin sa bukur i veshur, sa bukur flet, sa bukur i thuaj gjëra.
Kjo është historia. Kjo është historia dhe Rama normale që do zgjedhë një interlokutor të bëj pakte ai i cili ka fuqin. A është një gjë e bukur kjo? Jo, nuk është një gjë e bukur. Unë mendoja personalisht, mendoja që do fillonte një cikël i zëvendësimit të klasës politike. Me dhënien e gjithë asedeve Sali Berishës, rivendoset edhe një herë topi në qendër të fushës. Fillon edhe një herë një ndeshje re. Dhe kjo nuk është faj Ramës, kjo është faj Lulzim Bashës. Që trashgoj një emër, një logo, një godin, një struktur të gatshme, trashgoj ca njerës idealist, Ali Bejan, e vlerësoj për qëndrimin që mbajti, Bejkon, e vlerësoj për qëndrimin që ka mbajtur. Mund të thrisë e ka dilin, ti thoshtë hajde, djalë, ke ide të bukra, hajde ti bëjmë bashkë, mere ti, provoje ti një herë të shofin, se mbasë unë e kam gabim, këtë drejt ti kur më shanë, mere ti një herë të shofin një një vitë. Ta shofësh, a është e kollajt, a është e vështirë. Po, këshu havet partia, këshu bëhet loja, kur Berisha del në tropoj, shko dhe ti në tropoj, ke frik të shkosh të përbalesh me Berisha në tropoj, ik në Korç. Berisha shko në Korç, ti ik në Gjirokastër. Berisha shko në Gjirokastër, ti hajde në Tiranë, po ri balë për balë, konfrontoj det. Po jo, krise ik në dhe pasaj thua, oh, pëse a dha, pasaj ajo tjetra që do të ndjek në gjukat prapë këtë punë është sigur i kanë marë pa të drejtë shpinë dy dhoma e guzhin që i la babaj. Këto janë gjyqe që edhe kur bëjnë mes vëllezërve nuk kanë pikë lezeti, lërë më pasaj të bësh se kush do mbaj partinë, po këto janë punë të të vetë se do të bëjnë më qesharak në që se e vazhdojnë këtë histori. Kështu që një farë mënyre, unë mendoj që Rama ja dha të gjitha mundësit, Amerikanët ja dha të gjitha mundësit, madje edhe Berisha e dha të gjitha mundësit. Sepse, e dini pse e dha Berisha të gjitha mundësit? Sepse nuk i shkoj aty në parti, kur bëri kongresin dhe tjeni sigur që Berisha ja merte aty. Berisha e nga marë parti në 92-shin, 93-shin, 91-shin. Në fani, kur ishte i barabarti mes të barabartve, jo mos ja merte Lulzim Bashës në momentin që a i për demokratët mirë keq ishte një legjende tyre. Edhe Berisha ja dha të mundësi, asa të mundësi nuk ditit të shfrytëzonë. E vë tani i ke bëj gatuaj, bëj ato memet me gatim. Kështu që nuk mund t'i vihet faj asë njërit, i vetëmi faj, i vetëmi person që ka faj, që topi u rikëthyë, në qëndër dhe loja fillon nga fillimi, është Lulzim Basha. Neve do na duhet të presim, kur t'kemi një mundësi të re për t'par një politik të re. Këtë politik t'ashtë me njofim si do vazhdoj. Si gjithmonë në mbyllje, unë ju rikujtoj të bëjë një pjesë e kanalëve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga. Faleminderit që më ndoqët.